Lista e peticionit nga partia për veprim demokratik tashmë pas falsifikimeve të nënshkrimeve dhe dyfishimit të personave që të fryhet lista vizitore në komentet e tyre, tashmë kanë shprehë informacionet që ata i posedojnë në lidhje me mbledhjen e nënshkrimeve. Partia për veprim demokratik personin e burgosur në Vranjë e kishte regjistruar në listën e peticionit. Lista e peticionit nga Partia për Veprim Demokratik, tashmë pas falsifikimeve të nënshkrimeve dhe dyfishimit të personave që të fryhet lista, pas publikimit të lajmit nga Presheva.com, vizitorët në komentet e tyre tashmë kanë shprehë dhe informacionet që ata i posedojnë në lidhje me mbledhjen e nënshkrimeve. Qysh njerin e burgosur që gjindet në Vranjë e kanë shkruajtur, rena i ka këmbët e shkurtëra, ka shkruar një vizitor në rrjetin social të Presheva.com.